Këshilli për ndjekjen e zbatimit të strategjisë për gjyqësinë me të cilin kryeson kryeministri Zoran Zaev është trup krejtësisht i ri me funksion të ndryshëm nga këshilli i formuar për reforma në gjyqësi, sqaroi sot zëdhënësi i qeverisë Mile Boshnjakovski. Pas brefingut të rregullt me gazetarët, Boshnjakovski deklaroi se nuk bëhet fjalë për mosbesim në këshillin e deritanishëm për reforma, por për formimin e një trupi krejtësisht të ri, i cili duhet ta ndjekë zbatimin e strategjisë tashmë të sjellë. Bëhet fjalë për një dallim esencial në procese. Kemi grupe pune i cili krijon diçka dhe kemi një lloj tjetër të trupit i cili monitoron diçka. Trupi i ri do ta ndjekë zbatimin e strategjisë për gjyqësi, sqaroi Boshnjakovski. A i theksoj se antarët e këshillit për reforma në gjyqësi me suksese kanë kryer punën e tyre, por cili do tjetë funksioni i këti trupi në të ardhmen, si që tha është e drejt diskrete e ministrit, respektivisht se në cilën form do të vazhdoj të punoj. Lidhur me atë se pse kryeministri Zaev do të kryesoj me këtë trup dhe nëse kjo do të thot mungesë besimi në Ministrinë e Drejtësisë, zëdhënësi Boshnjakovski tha se nuk bëhet fjalë për mosbesim, por se me këtë hapë reformat në gjyqësi ngrihen në një nivel më të lartë. Deri në fund të janari duhet të bëhen të ditur antarët e trupit të ri.